konstatoj se subjekti zonja Dollani është prezent, trupi gjykuar Bëzhgues është prezent, bëzhguesi ndërkombëtar është prezent. Trupi gjykues shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit dhe zhvilloi një procedurë të thellë hetimi administrativ të bazuar në tre kritere, në ato të pasurisë, të figurës dhe të vlerësimit profesional. Ky trup gjykues pasi dëgjoi zonjën Dollani në seancën e datës 20 qershor 2019 në përputhje me pikën 6 të nenit 55 të ligjit 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore. Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupi gjykues i përbër nga Genta Tafa Bungo kryesuese, Lulzim Hamitaj Antar, Valbona Sanxhaktari, relatore, vendosi. Konfirmimi në detyrë të subjektit të rivlerësimit zonjës Saida Dollani. Vendimi i arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerëve publik si dhe vëzhguesve ndërkombëtar brenda 30 ditëve nga përfundimi i kësaj seance dëgjimore, si dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit në përputhje me pikën 5 të nenit 7 të pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Ky vendim mund të ankimohet pranë Kolegjit të Posaçëm të Apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Ankimi depozitohet pranë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Seanca mbyllet këtu sot me datë 21 qershor 2019. Suksese, faleminderit.